Personi në foto dyshohet se qëlloi me armë zjarri ndaj Ardit Kërtushës një ditë më parë në Durrës. Ish kandidati për kreun e PS-s mbeti plagosur në ambientet e një lokali. Autori është afruar në tavolinë duke hapur zjarr, ndërkohë që në deklarimet e tij paraprake, Kërtusha është shprehur se personi që qëlloi mbante një kapuç dhe një çantë në të cilën kishte edhe një armë tjetër zjarri. Sipas dëshmisëve të plagosurit, autori ishte pajisur me dy pistoleta ku njërin prej tyre i është bllokuar. Kërtusha ka deklaruar se është larguar me shpejtësi duke u shmangur plumbave. Burimet e policisë thanë se gjatë dëshmisë së ngjarjes, Kërtusha e ka identifikuar personin në foto si autor të plagosjes. 31 vjeçari i plagosur ka marrë një plumb në këmbë në të cilën po trajtohet pa rrezik për jetën. Plagosja e Kërtushës për policinë dyshohet se ka lidhje me një sherrë të ndodhur një muaj më parë në Durrës. Sipas burimeve, debatet kanë qenë banale, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë ardhur edhe nga përfshirja e Kërtushës në fushatën zgjedhore. Ai ka mbajtur disa poste drejtuese në administratën lokale në Durrës. Në vitin 2020, kandidoi për drejtimin e degës së Partisë Socialiste. Ai më pas u tërhoq gagare duke hedhur akuzat e forta ndaj drejtuesve të Selisros dhe ish kryebashkiakut Vanxhush Daku. Në prag të zgjedhjeve të 25 prillit, Kërtusha u bashkua Partisë Demokratike, asaj kohe të drejtuar nga Lulzim Basha.